Pero pse për shembull surprizohesh kur të nominon dikush edhe kur t'i thonë gjithë njëjtat arsye? Dolce, të lutem kontrolloje mikrofonin. Se kanë inat kur ja thua aty para, si i dëgjojnë gjithë. Unë preferoj më mirë t'ja thosh kështu dyshe dyshe, e kupton? Për zotin, se di. Ama nuk keni, nuk kanë mosh për të bërë këto skena koti. Je dikush je vlla, nuk je kërkushi. Po dhe po ti edhe e din kapacitetin dhe pastaj prapë. Po një tash, tash, janë gjëra elementare që kena bërë në shkollë unë thash gjithsecili ka reagimet e veta, thash, po më duket absurde, thash, për një gjë të tillë, thash, me ja çu vetes dëm, thash, gjithë ato orë. Po ti tha, a mos erdhe me më pyet, tha si je, thash, po, si të vi, thash, unë me të pyet, thash, ti si po, je, thash, kur unë thash të foli, thash, ti s'e kthen. Si? Unë vajta. Thot Eli, punë të veta. O, po hec pra lëviz edhe ti, thash unë, Elit. Se unë i them, Eli, ça ka? Se hec më të vali, po bënte rrobat. Edhe Eli më tha, po janë punë të veta. Si punë të veta? Po ti për ça je këtu, i tha. Po hajde lëviz edhe ti. Si, me që s'mund të rri unë, as ti s'mund të rrish. Pa. What is the difference? Që është sad, është sad për gjithë. Ça, s'mund të thesh një përgjigje. Po të fix. E, edukacione, raga. Të lutem, mos më fol se jam shumë. Ama, për atë zot, po dhe do mund të jem në shtatë të vdek, po ja kthej personit kur. Ose i tham faleminderit, po jam vet. Po, po apo dhe jo mos të kthesh përgjigje fare. A don Coca-Cola s'e kthen. A don kështu s'e kthen. Pastaj si pyesën ti. Nuk e kam unë problemin, e ke ti me po, mua. Po, problemi është te ti, fiks, fiks, fiks. Unë tani ça të bëj, tani duhet vetë të flas me atë. Ça të flas? Ça t'i them? S'i them dot gjë. Po të më po u ha muhabeti që Më thënë një gjë të them, pse ti ke shku atje, ke fol, pse le nam, të kanë turpru para. Po më fol, mbaje. Po, kam se më bëta. Këtë jo. Ku një pres të vi, vetë. Po no, po, unë e pash edhe Klodit, se si u qas. Po, o. Ua, po, ai, labi, Klod, a, a mund të vish ti në nominim? a mund të vish ti në nominim? E hoqi Eli në nominimi. Eli tjetë tamam, e i vë në pjata, edhe maestro. Prova, një gjë tjetër, o vlla. Skuza. No, në fillim ke, ke unë jo, po kishe spianin, pastaj... Unë nuk e bëj. Për javën, në më në frekan kacët, më bëjnë nominim. Vllai i madh. I them, vetë vllai i madh, i them. Për te, unë 3 javë në kuzhinë nuk sto. Skuza. Qysh? Neanche al bagno nuk sto. Nuk rri. Ah. Basta. Për një gjë tjetër, ta ndroj. E kupton, o duket sikur e bëjnë kastile. Se bëj olla, ta bëjnë tjerët. O zoti madh, po dje me atë. Dje me atë muhabet. Dje ishte prajmi. Shumë support. Ama plus shumë gjëra skandal. Shumë rëndësia. Sepse po delnin në star fizi dhe jashtë, nështë. Ja, nuk janë për sa fizi pa të sjellje. No, sa fizi. Fjalë që janë folë. Ah, ajo është ashtu, ama. Fjalë dhe. Kjo me ata. Ah, po, janë prerë. E. Nejse vare. Normal. S'ka gjë. S'ka gjë. Duhet. Po, ta themi ne, të paktën mos ta nxjerrë. Se, është, mund të ndodhë në një kështu fizike, edhe. E, e në shkalohet. Më mirë. Ra, ke video. Se di. Po më stej e limit, qa po ndodhë? O, ale, e di gjë. Kot më i kështu. Kot. Që të bëj? Mbrëm? Po me të së ti është shumë. Së ti. Sikur njihemi shumë kohë. Sikur njihemi shumë kohë. Po nuk njiheni, do me thënë. Po jo mua më zi mos pyet 100 herë kohë, se unë ta them, që ose e njoh, e njoh. Po. Nuk e njoh. E di. Kemi shoqëri bashkë. Po dhe se ti fillove të tregu prom, po? Po, ma në bashkë. Do me thënë, gjithmonë e kemi lënë hajde, dalim, ma në Edhe kur gjendesh këtu, i njifesh. Normal. Ke konfidencë, ke... Më pëlqen vibe, është good vibe. Çun i mirë, djalosh. Not my type, ma... Not your type? No, mo. No, never my type. E, ndëjtë deri tani pin kafe ato, kalun kohën, pastaj janë ngulë si maestro. Në fund ikën, pastaj. Nëjse. Amo. Pero, kështu është lidhja, amo. Ky është. Brënda jashtë, ky është. Po. E do kështu e se do, më pranoj ashtu si është. E flet më se flet tjetër, se flet më është vetë, nuk bën fake. Kështu është. Po gjuro, është crazy. Limi. Salimi. Salimi. Ua, dje kështu. Isha në dalin fit. Tash i çare do të dalë në sen. Po jo, dali lezet pak të kështu, jo unë. Një romancë Ja. mes ty. Kjo të ikë, të ke ikur. Se di, unë mendoj që mund të ketë diçka më shumë Ma ta, me limin, kush, me mua? mes juve dyve. Shumë? Mendoj, se di. Duhemi, thua ti? Jo. Jo, më që duhen, ja, ma sa.